Ky aktivitet i shërben edhe për PR-in e tyre, edhe për treguar që ata nuk janë thjesht lider lokal, po ata kanë shikojnë për te, janë më vizionar. Ata kërkojnë të mbyllin në mënyrë sportive, diplomatike, konflikte që kanë shekuj, të cilët të ki kanë mbyllur dot. Ne e kemi para se të krijohej shteti shqiptar të konflikt, nuk e kemi sot. Dhe gjëra tjetër që do të them që vërtet më shqetëson historisht, ore, po sikur mos e bëni fare në këtë formë. Çfarë humbim ne? Çfarë humb Shqipëria? Çfarë humb Shqipëria? Pse të mos e bënim po them me Italinë? Italia është përballë. Pse të mos e bënim me Kroacinë? Janë katër stadiume dhe Kroacia i ka dhe ka organizuar aktivitete të tilla. Pse duhet ne më njëherë në një situatë të tillë, kur ne po bëjmë përpjekje të ecme dhe e promovojnë kombëtarin e Shqipërisë, ka dalë reklama për ndeshjen për ndeshjet që janë të radhës në Prag dhe në Gjorgji. Dhe promovohet që kombëtaria shërben për të bashkuar gjithë shqiptarët kudo që ata ndodhen. Dhe pse pa pritma si gjithë lumë të madh mbështetësish, tifozësh, shqiptarësh, ne e pamë se ç'bën shqiptarët në Gjermani. O, zotëri Hoxha, a mund të priten probleme tifozërish nëse vazhdon ky diskurs në Shqipëri dhe në Kosovë? A mund të ketë probleme jashtë stadiumeve? A mund të cenohet siguria e organizimit të gjithë këti kampionati? Nëse vazhdojnë kundërshtime? Përgjithsisht, aktivitetet të tila, pra të këti niveli, nuk është se kam pjesëmarit madhe e tifozës. Pra nuk kam. Unë mi kam ndjekur me vëmëndje. Pra nuk është se kam e pjesëmarit madhe. Pra flasë për tifozës që janë brenda stadium. Por, pa tjetër, Federata Shqiptare e Futbolit e ka marrë për si për të gjë edhe nga i fakt tjetër, për shkak të bashkëpunimit të mirë që aja ka me tifozët. Dhe unë shpresoj që tifozët ta mbajnë këtë qëndrim, se mos tifozërit e organizuara, pra aty nuk vinë vetëm kuqezik në stadium, aty janë dhe plisat, aty janë dhe tifozët, vinë dhe zversërat e Shkupit, vinë dhe tifozët e Strugës, vinë dhe grupe tira tifozët që vinë nga Apsira, nga Kosova, po dhe nga diaspora. Pra, duke patur parasysh të gjë, unë mendoj që nuk duhet të cënoj këj unitet që po kryohi rrotull skuadrës së kombëtare, e cila ka futbolist nga çdo cep i hapësirave shqiptare, me përjashtim të malit zi, pra çdo trev tjetër ku jetojnë shqiptarët ka përfaqësim në kombëtare. Tani, a do të mundën tifozët tanë që të kryojnë problematika ndaj federatës dhe të kryojnë protesta ose incidente që të pengojnë aktivitetin? Unë mendoj që kjo gjë, jo se nuk ndodh, por autoritetet shqiptare do të marrin masa që kjo gjë të mos dëmtojë mbarvajtjen e aktivitetit. Mbanim ndeshje me Serbinë, çfarë masa, super masa të rrepta. Unë nuk kam shkuar në stadium vetëm për të mos ushtruar masave të jashtëzakonshme të kontrollit që vendosen atë ndeshje. A mund të krijoj përçarje kjo brenda ekipës kryesore të kombëtarës shqiptare? Kemi shumë futbollistë edhe nga Kosova që luajnë për kombëtaren shqiptare. A mund ketë reagime qofte dhe largime të azëm nga përfaqësimi në Shqipëri? Unë mendoj që kjo nuk ka pse të qojnë në të nivel, sepse kombëtari është një gjë shumë e madhe.